Tregu I siguracioneve duket se sponje kriz. Kompanite e sigurimeve arketuar e 40% më shumë të ardhura në 2014-ën, vetëm nga shtrentimi I çmimit për siguracionin e automjeteve. Vëllimi I primeve të shkruara brute u rrit, kryesisht si rjedhoi rritja e nivelit primit produktit sigurimi detyrueshëm. Modrori, ky zhvillim ishte si rrëdoj dhe masave që undërmorën për të stabilizuar primet e shitjes në tre. Por edhe pse të ardhurat janë rritur, dëmet që kompanit kanë paguar vitin që shkoi janë rritur me vetëm 4.6%. Ky raport I shdrejt, si pas drejtoreshës së autoritetit të mbikëqyrjes financiare në Keleda Shej, vjen për shkak të borxheve të prapambetura që kompanit kanë nga makinat e pasiguruara. Pavarësisht se shifra është ullët përsa I përket 4.6% në pagesat e dëmeve, këtu nuk është llogaritur efekti pagesës së dëmeve të fondeve të kompensimit. Që pas rritjes së fortë të çmimit të siguracionit të detyrueshëm të automjeteve me rreth 45% në fillim të 2014-s, tregu është shfaqur stabël, pa luatje të cilat e karakterizonin herpasere. Në Shqipëri aktualisht sigurimi detyrueshëm njihet vetëm për automjetet, por kompanitë po përgatisin një strategji të re për të ashtrirë sigurimin e detyrueshëm në disa produkte.